Dhe jemi rikthyer në këndin ton të gatimit, ne ndoqëm një reportazh të përgatitur nga Elda Lame në një nga fermat e kultivimit të kërmive, një biznes ose një aktivitet i veçantë, një prej të rinjve, siç ishte Ervin Hajdaraga, për të përsjellë dhe për të sjellë këtë produkt i cili, me thënë drejtën, nuk është se njihet shumë në Shqipëri, të paktën në pjatat. Shefi i kuzhinës Bledar Koçibelli, përshëndetje, mirë se erdhët në Vila Kënaqësi që u kam këtu. Do të na sjellë dy pjata ku kanë përbërësin kryesor kërmi. Fillimisht unë të falenderoj shumë që erdhe për të na sjellë dy ide të reja se si ky përbërës ose si ky kultivim i kërmive në Shqipëri mund të vinë në pjatat e gjithsecilit prej nesh. Për të folur më pas do të kemi mundësitë që t'i themi shqiptarëve, shikuesve se sa të rëndësishme dhe sa vlera kanë në fakt kërmit. Kam mjaft. Mishi përdoret në kozmetik, më tha ju pak më parë, nuk kemi mundësi që të shprehim shumë vlera që kanë kërmit. Po pse nuk i njohim kaq shumë? Faktikisht e njohim. Në familjet tona nuk përdoret si ushqim moderne, si thua. Sepse nuk e di, por me kohën ka humbur vlera ti. Përpara unë e kam njohur, kemi biseduar shumë me shumë shefa, me shumë kuzhinier, me shumë prindër, nëna, anvisa. E ka njohur dhe ka ngatuar. Mirë, po nuk e di me kalimin e viteve, nga që ne edhe kemi huazuar ushqime nga vendet të huaja. Jemi influencuar shumë mbas këtij tranzicioni që kemi pasur, kështu që duke humbur ky si produkt, normale që nuk përmenden dhe vlerat e tij. Sigurisht ka dhe atë sezonin e vet, ë, në gjendje ku rritet ose ku po, pikërisht ka sezon, por ne kemi zgjedhur të përdorim një kërmill i cili kultivohet. I cili nuk është i egër, por është organik. Në fakt, është organik. Është organik. Është organik. Kjo është më e rëndësishme. Se për të thënë bio, pastaj kalojmë në një fazë tjetër, por të jemi të sigurt që është organik. Baza e ushqimit të tyre, cila? Baza e ushqimit të tyre janë perime, siç është lakra, panxhari, po gjethet, jeshile, gjëra të gjelbra kështu. Okej, dhe sigurisht. Prandaj dhe duam të kemi kujdes për me ushqimin që ata han, ti përkushtojmë ushqimit që ata han, sepse ata çka marrin transmetojnë tek ne pas kur e përdorim. Mirë, ne do të kalojmë direkt tek përgatitja, sepse duam të provojmë recetat. Njëra është me risotto, me kërmi, dhe një tjetër është një recetë tradicionale franceze, të cilën mund ta përdorim edhe ne këtu e Ballkani dhe Mesdheu kam mjaft verë të mirë të kuqe. Quhet burgunjon receta e dytë, do ta themi në vazhdim pasi ta fillojmë. Janë receta të shtrenjta këto? Jo, nuk janë receta shtrenjta, janë produkte të cilat mund t'i ngjejmë në çdo market pranë shtëpisë tonë, në lagjen tonë. Si pjatë e kërmillit e kanë fjalën, mund të kushtojnë më tepër krahasuar me mishrat e tjera? Besoj se jo. Besoj se jo. Besoj se jo. Por mund të jenë në çmim, krahasimi çmim cilësi është më mirë ta përdorim. Është pak e mundueshme, do pak kohë ti kushtohesh, ti përkushtohesh kërmidhit, por ja vlen mundimin, përfundimin që ne do kemi, ja vlen. Okej, le ta shijojmë edhe ne me përfundimin e recetave. Pra le ta fillojmë. Nisim me risotton, me sa shoh. Do nisim me risotton, po. Dua të shpjegoj pak për kërmillin para se të arrijmë në pjatat tona ose në tiganin tonë që do ta përdorim. Është mirë që kërmillin të dimë nga ku ta marrim, nga ku do marrim këtë prodhim, sepse është e rëndësishme ta dimë, siç thamë më parë, nga kush është ushqyer, nga cila fermë. Kupton? Mund të përdorim edhe të egrin, por më mirë. I egër është ai që nis rritet afër meje. Që e gjejmë kudo. Po, e gjejmë kudo për këto fera në pyje, në vende të lagështa, siç e kemi vënë edhe mbas shiut del edhe kërmilli, kupton? Pra, mbasi e kemi mbledhur kërmillin, fermat vazhdimisht ose më saktë e lën quhet në një fjetje ose tharje. E lem pa e ushqyer për nga një javë deri 9 ditë, me sa kam lexuar dhe di unë edhe nga bashkëpunëtorët e mi që kemi biseduar, dhe pas kësaj duan një shplarje të mirë. Lihet në ujë, të thënë? Lihet në rrjeta. Në rrjeta të posaçme. Po, rrjen në rrjeta të posaçme, të cilat nuk e lënë të vinë në kontakt me ushqimin dhe me tokën. E kuptoj. Prandaj dhe ne pasi ta futim në kuzhinën tonë, në shtëpinë tonë, duhet ta lajmë mirë në ujë të rrjedhshëm, të ftohtë gjithmonë, po, ujë të rrjedhshëm të ftohtë. Dhe në një end të cilin mund të kemi vendosur pak kripë, qoftë trash apo kripë holl, s'ka problem, dhe ta lëmë për disa minuta që të nxjerrin atë lëngun që ato kanë brenda, i cili është edhe i vyer, por në kremat që përdorni ju zonë. Okej, pra ai lëngu nuk duhet që të ne duhet ta shplajmë mirë. Po nuk duhet të jetë aty. Unë kam dëgjuar Bledar që edhe mukusi i kërmive është shumë i mirë për të shëruar ftohjen, përdoret dhe si përbërës kanë mjaft vlerë. Kanë mjaft vlerë, prandaj edhe ne duhet të fillojmë të përdorim në jetën tonë, duhet të futen në dietën tonë të përditshme. Po, sikundër janë dhe shumë përbërës të tjerë që ne nuk ua dinim vlerat, por me kalimin e kohës dhe eksperjenca e shefave kulinarisë
apo zhvillimi i mëtejshëm ka treguar. Shpresojmë edhe ne të japim këtë kontribut të njerëzve. Dhe mbasi ti kemi shplar mirë, do t'i zjejmë për 2 ose 3 herë. 2 ose 3 duke u hedhur atë. 2 ose 3 herë duke e derdhur ujin e parë për 20-30 minuta, përsëri të njëjtën procedurë dhe pastaj i zjejmë. Këto duan një procedurë 40-50 minuta të zjejnë. Pra në këto 40-50 minuta ne duhet ta kemi bërë 3 herë këtë procedurë. Pra është larguar gjithçka. Është larguar gjithçka që do të kemi. Dhe pastaj recetat që dëshiron çdo kush të bëj. Pra ne kemi tani momentalisht ne kemi të zjera, 3 herë. Momentalisht janë zjerë, është kryer procedura që sapo përmendëm dhe tani fillon procedura. Në këto raste kemi disa pirunj që janë jo me 4, por janë posaçëm, janë me 2. Nuk e kemi të na falni që nuk e kemi. Të hollë mund të jetë ky për shembull, ha? Është si ky këtu, por është në masën më të vogël, si pirunj që përdorim ne gjatë për turshyer, por është më i vogël. Kuptoj. Por dhe me një pirun till normale që realizojmë në shtëpi. Patjetër, po patjetër. Në kushte shtëpiake mund të përdorim çfarëdo. Atëherë fillojmë me përgatitjen e risotos. Ne kemi marrë oris për risoto. Është karnaroli i cili përdoret për risotto. Fillojmë me këtë, do rreth 20-25 minuta që të gatuhet. Fillojmë atëherë me orizin, ndezim. Ndërkohë që orizi do të fillojë të gatuhet dhe të zjej, ne me vajin e ulirit fillim. Po, kemi altis që kujdes se kemi nxjerrur pak shumë tenxherën. E largojmë pak. Fillimisht do ta kaurdisim pak besoj orizin, ëh? Do fillojmë me qepën dhe me hudhrën. Po, qep dhe hudhër. Hudhër më pëlqen ta përdor të plot, jo të prerë, sepse dua të marr vetëm aromën dhe jo të kem hudhrën brenda. Okej, që mund ta largosh pak pasi ajo të lëshoj aromën, e kuptoj. Pra kemi orizin, kemi qepën dhe hudhrën si tre përbërës të parë. Si fillim, po. Ndërkohë kemi shënuar dhe të gjithë përbërësit e kësaj recete të parë në menunë tonë të risotos me kërmin, ku kemi 80 gram oriz, 150 gram kërmin, një gotë verë e bardhë, një limë që është ky limoni jeshil, bakë qepe dhe turmerik. Ta pak përbërës receta e parë, ne do të nisim ta gatuajmë. Ne kemi filluar të kapërdisim pak orizin. Në fillim kemi kapërdisur qepën në vaj ulliri, mund të përdorim gjithashtu dhe vaj ulliri bashkë me gjalpë për të marrë një aromë. Kombinuara, i japin më shkëlqim kokrës së orizit, kombinimi i dyve. I japin dhe më shumë shije. Edhe e bëjnë dhe më të shkrifët, është e vërtetë. Pra, orizin arrin në një temperaturë kur e prekim dora e duron, atëherë fillojmë dhe shtojmë lëngun e vet. E kuptoj. Por para se të fillojmë të shtojmë lëngun e vet, duhet ta shojmë me verë të bardhë. Rreth një gotë verë të bardhë. Duke e gatuar dal nga dal, duke e përzier. Ndërkohë mund ta ulim edhe pak temperaturën, se kjo soba jone ka pak niveli shumë. S'ka problem, sepse kam ulur. Në rregull. Pra, gradualisht do t'i hedhim edhe gradualisht, po. Edhe lëngun që kemi zgjedhur. Mund të zgjidhni lëng nga pule ose perimesh që keni përdorur. Ne kemi koncentratin knorr që na rezulton një suksesshëm në gatimet tona. Ne kemi përzgjedhur sot e kemi pule apo perimesh? Jo, sot është perimesh. E kemi perimesh. E kemi perimesh për arsye se duam të ruajmë shijen autentike dhe origjinale të kërmillit. Pra të mos e përzihemi me gjë tjetër. Okej. Pra ai është ushqyer me gjethet e perimeve të ndryshme, lakra, si panxhari e tjerë dhe vazhdojmë në të njëjtën rrugë. E zjem avash avash orizin, ndërkohë përbërësit e tjerë kemi qepët, këto bari i holl i qepëve të prera në lule qepe ose si mund ta quajmë fije të hollat të qepës. Mund ta zëndosin për shembull anvisat këto me pak qep të njomë. Qep të njomë të prera. Mund të jetë e zëndosshme. Kemi mente? Mente. Okej. Ose me pak në energjik mund ta zëndosim edhe këtë. Në kombinim me lajm ose limonin e athët, jeshil. Okej. Kjo është turmerik ose kurkuma siç e quajnë ndryshe, e cila gjendet është edhe bim, por ne kemi fluor. Është një erëz që është një kombinim erëzash, kam përshtypjen, ëh? Jo, është një erëz vetëm që ka hyrë tani së fundmi edhe në gatimet tona, edhe shumë familje e përdorin në fakt. Dhe ne në kuzhinë kemi përmendur dhe kemi thënë disa herë që këto erëzat na bëjnë mirë. Na bëjnë shumë mirë në fakt, sepse luftojnë shumë sëmundje, japin shumë shije, ngjyra të bukura gatimeve. Gatimi nuk është asgjë pa erëzat. Po. Tani do të presim që orizi të zihet gradualisht, duke hedhur. Do të presim 20 minuta që gradualisht duke plotësuar atë. Dhe në këtë moment si kërdhëm pastaj puna, ndërkohë ne nxjer... vetëm mund të fillojmë dhe mund të përgatisim edhe recetën tjetër. Edhe recetën tjetër, por duhet të nxjerrim mishin. Ah, okay, do të mund ta hedhim këtu te ky pjesë. Po, po. Pjesa këtu poshtë është stomaku. E cila e shohim te kamera? Po. Është stomaku të cilin neve duhet ta heqim. Stomaku nuk do ta gatuam. Po, sepse është ushqimi çka arova të përmendë diçka tjetër. Nëse ne marrim dhe përdorim kërmillin e egër, duhet fillimisht, pasi ta kemi shplar mirë,
Të kemi para të zjerjet? Po, jo, duhet të kemi para se të bëjmë zjerjet. Duhet ta vendosim rreth 48 orë në miell. Në miell. Ose në kuskus ose në diçka kështu të imët që ata të hanë, për arsye që të nxjerrë çka stomaku i tyre çka kanë ngrënë, se mund bashkë me barishtet mund ketë edhe pak dhe, e cila nuk është fare e këndshme nëse ndiejmë në gojë atë kërcitjen. Pra, do t'i lëmë për rreth 48 orë të përdorin të hanë miell. Kërmit e rastësishëm, ta thua. Kërmit e egër, po, rastësishëm, ato që ne marrim nga. Kështu që gjejmë vet. Ndërsa këta që janë të kultivuar, punojësit e fermave kanë marrë masat e tyre. Siç e shikoni. Ne kemi ndim ky piruni që të tregova. Po. E kam këtu, e kam ruajtur. E kam këtu, e kam ruajtur. Një sekondë vazhdoj edhe me horizon. Pra si ju largojmë stomakun? Po largojmë stomakun, të mos kemi atë. Okej. Këta siç e përmendam përpara, këta kërmi janë të tharë ose janë të pastruar sepse kanë ndenjtur rreth 1 javë me 9 ditë pa ushqim dhe shkruan ato çfarë. Ndërsa të egrit, thamë, duhet i lem me pa tjetër në miell. Në miell, pa tjetër. Ose makarona, ose diçka tjetër që mund të mund t'ju ndihmoj. Diçka imët që... Që ata mund t'atë konsumojnë si ushqim. Pra, kjo është pjesa që ne përdorim e kërmillit. Pjesa që është më e fort, që është si mishë, se pjesë du dalojë, tani mund t'a dalojë të cilirë stomaku. Se ka një ngjyrë më të erët stomaku nga pjesa. Sigurisht, në dhe ushqimi dhe prandaj ka të ngjyrë. Gatimi më i thjeshtë që mund të jetë me kërmin si është, për shembull, pak pasi ne kemi është më së thjeshtë kjo që po bëjmë. Është më së thjeshtë, më falni. Është më së thjeshtë kjo që ne po bëjmë. Okej. Sepse një risotto mund ta kryesh çdo ambicë edhe në shtëpi besoj. Ti hedhim një sy atë risotto. Është duke u zier dal nga dal. Sekreti si gjithmonë është një temperaturë normale mesatare, një temperaturë mesatare. Ambulloj shpejt. Temperaturë mesatare dhe gradualisht lëngun, të cilin ne do përdorim. Çfarë pjata mund të ekzistojnë të tjera me kërmin, përveç këtyre të dyjave, që këto mund të jenë ndoshta më të zakonshme që ju i përdorni si shef kuzhine. Atëherë, mund të jenë më të komplikuara, mund të jenë në formë sallate kërmin për shkak? Kam mjaft receta. Unë nuk i kam gatuar në formë sallate, por normalisht që po. Mbasi kemi kryer këtë procedurë, mbasi i kemi zjerë, mund t'i përdorim dhe në sallatë. Normalisht që po. Por ndjesia e tij e ftohtë, ndjesia e këtij mishi e ftohtë në gojë, nuk është kaq e këndshme sa ç'është kur është i ngrohtë. E kuptoj. Dhe shoqërimi pastaj me verë të kuqe besoj. Edhe me verë të bardhë, meqense ne e përdorim dhe deri diku ka qenë një tabu përdorimi i verave. E bardhë me peshkun dhe e kuqe me mishin. Po. Okej? Okay? Pra kjo tabu është shtyer. Edhe në restorantet më të mira. Mund të përdoret edhe vera e kuqe. Pra mund të përdoret edhe vera e kuqe, mund të përdoret edhe vera e bardhë. Ky nuk është një mish që ka dendësinë e gjakut apo diçka që mund ta thyej ajo vera apo një aromë shumë të rëndë. Ky është një mish delikat që mund ta përdorësh shumë mirë edhe me një verë edhe spumante, edhe të bardhë. Më të lehtë. Më të lehtë, po. Pra përdorimi i verave besoj se duhet lënë normalisht që mund të jetë sipas shijes, ë? Duhet lënë në shijen e. Ndoshta dhe kombinimi sigurisht që ka një rregull të caktuar kur ne përdorim një pijë. Jan disa rregulla kanune të pashkruara, por çështje shijesh. Është çështje shijesh gjithmonë. Po, është çështje shijesh sepse ti pak një sy përbërësve të tjerë, po këto pjata tjetër e dytë do të jetë me domate. Pjata e dytë quhet burgunjon për hir të verës bukur. Është një recetë franceze, është një krajinë ku nxjerrin verë të kuqe. Po, dhe ju thatë që e rëndësishme për këtë recetë është të jetë vera e mirë. Të jetë vera e mirë. Pikërisht, të jetë vera e mirë. Sepse përbërësit me sa shoh janë më tepër erza dhe përbërësit është domate, qep, hudër, dafin, majdanos dhe rozmarin. Dhe dy shkopin kanele, kanel, që ne ju themi shikuesve dhe zonjave, po, normalisht piperin edhe kripën. Pjata me kanella është diçka që e ndryshon atë ose më mirë ndërthur domaten me verën. Okay. Pra bën një diçka ndërmjet tyre që të mos dominojë njëra apo tjetra, do një lloj neutralizimi si thua. Pra këtë mund ta shoqërojmë shumë bukur me një gotë verë të kuqe. Okej. Okay. Meqense do të përdoret edhe për të shuar besoj. Dhe ato kërmit do të jetë në të njëjtën mënyrë do të pastrohen. Ato mund t'i lini ashtu. Mund të konsumohen dhe ashtu. Pikërisht prandaj përmenda edhe atë përdorimin e pirunit tjetër. Që ne nuk e morëm.
të na fali. Por gjatë kohës që ato do të konsumohen, do të jetë pak e vështirë konsumim sepse duhet të largojmë dhe stomakun kur ato do të konsumohen ashtu. Po, momentin që do ta konsumojmë, ja u largojmë dhe vetë. Po. Pak a shumë. Okej. Do të presim sa të zihej pak risotto. Po, duhet të jetë risotto gati për të përdorur dhe në një end tjetër ne do skuqim përsëri pak qep. Do hedhim edhe aty kërmit me pak qep, do t'i shojmë, prandaj kam lënë pak verë akoma që ti japim si dhe do vazhdojmë me orizin. Dhe risotto është nga recetat që servirën kështu të nxehta konsumohen. Të nxehta, të grota dhe në moment. Të nxehta, të grota dhe në moment. Ndryshe nga recetat e tjera që mund të presin. Kështu që ne do të kemi mundësi që sa ta servirim pjatën ta provojmë. Po, duhet provuar. I largojmë edhe. Ne po vështirësohemi këtu siç e shikoni edhe ju për të nxjerr pak. Por ju nuk do të stresoni. Kur ta konsumojmë do jemi në reaktivun e vet të një bisede miqësore që mund të shoqëroj këtë pjatë. Doja të bëja një përmbledhje të recetave sepse do të shpëtuzojmë tani dhe po shoh që orizi do dhe shumë pak për të bërë gati risottoja. Kemi dy receta sot nga shefi ynë Bledar Koçibelli me 80 gram oriz për risotto, 150 gram kërmin, një gotë verë e bardh, një lajm, barë qepe dhe turmerik. Këto ishim përbërësit, po shofë edhe përbërës të tjesë që është djathi dhe gjalpi. Është djathi, po, dhe gjalpi, të cilat do përdoren në fund, në basi ka përfunduar receta, në basi kemi figur, të krizotot është të këshilueshme, por jo e detyrueshme, që të përdorim gjalpin edhe djathin grana, ose parmigjanën, ka një diferencë të dyja, po njëre këto dyja djathër. E kuptaj. E kemi gati në risotto? Për pak. Për pak, në regull. Do t'i largojmë pak më këtej për bërësit, sepse na duhet tani që të përdorim një end tjetër, që të haurdisim aty kërmit, dhe këshu duke në sasit madhe, po tek sa ne i pastrojmë, betem pak. Prandaj thashtë 350 me 200 gram, sepse... Betem pak. E rëndësishme është që sekreti kryesor që do t'ishte për këtë recet, për vetë se procesit të pastrimit edhe të zjerjes së kërmive, për ta sjellë në një formë të shishme dhe të shëndetshme, si të thuash, është edhe zjerja nga dalte e orizit. E rizit, kjo është e detyrueshme. Është e detyrueshme, sepse ajo me minutajin që do të talësh... Kjo orizit, se quajmë orizin karnaroli, ose... Që është për risotto, si të thuash. Është për risotto, po. Është... Kam shumë amidol. Po, pra, amidoli është ai që na krijon atë minutazhin e zjerjes. Po, amidoli, minutazhi i zjerjes dhe mënyra e përdorimit të lëngut është ajo çka e bën që amidoli të fillojë dhe të shpërthejë jashtë, të dalë. Pra të krijohet kjo salca, nuk mund ta quajmë salcë, por të bëhet kremoze pikërisht. Amidolin nëse orizi pson një shok nëse ne e hedhim në një kohë gjithë lëngun, të ngrohtë apo të ftohtë, që vazhdimisht duhet të jetë ngrohtë. Pra pson një shok dhe nuk na nxjerr jashtë amidolin, nuk na nxjerr shije, nuk del në pah asgjë. Pra bëhet një pilaf i thjeshtë. Si që mund të bëjmë shpi. Dhe shpërbërja e më pas e enzimave të tjera që bëhet për shkak të zjerje se vazhdushme në i temperaturë konstante, nëse ne e lëmë më shumë, kam të gjuar që ato nuk kryen funksionin e vetë për të dimuar, po për të atretur dhe e vështirëson procesin e tretë në metabolizm, da edhe është e përcaktushme dhe këto e efektojmë shpesherë në këndin negativ, qoftë të korizi, qoftë të makarona të, që të mos na dëmtojnë organizmi në vënd që ne të atresim sa më lehtë për shkak të këtyre enzimave që ka se cili nga produktet. Besoj se do të ishte garushdia fundi që do të ishte në pikërisht në zjerjen e kjo është e fundit risotos. Erdhë momenti që ne lëngun ta largojmë. Atëherë po të ndihmoj të hapim një pllak tjetër. Po. Që të vazhdosh me kërmit. Ne do të nisim paralelisht me recetën e risotos për të realizuar edhe pjatën e dytë. Me përfundimin. Këto shkojnë me njëra tjetrën, të dyja recetat apo janë më vete dhe mund të shoqërohen me një recetë tjetër? Pjata e dytë, risotto është një risotto që mund të nisë si pjatë e parë. Po. Ndërsa pjata tjetër mund të përdoret dhe si kryesore, por dhe si një punë si antipastë. Okej. Pra mund të krijojë funksionin e të dyjave. Jo shumë, nuk ndodh shpesh me pjatat kjo, por me këtë ndodh sepse siç thamë që me një gotë verë është mëse ideale dhe mund ta nisim dhe mund ta përfundojmë në vazhdim tavolinën me pjatën e dytë. Po, e kuptoj. Dhe është tamam një gatim tipik francez me pak përbërës dhe besoj një diçka e vogël në një pjatë të madhe. Atë çka ne gjejmë në mesdhe. Verë, erza. Të që besoj atë thelpin e hudrës do të largojmë. Ato do t'i largojmë, po. Ato do t'i largojmë. Lëshuar aromën. Ne duam vetë të aromën e tyre, asë një gjemë shumë. Ma një endë të vogël, në që të kemë mundë. Në regu po afrojmë edhe kërmit. Po.
sepse këto pllakat janë shumë të nxehta dhe duhet të kemi kujdes kur i hedhim. Po vetë, edhe një sekond. Më jep mua. Faleminderit. Më pas orizi, pra që zjem do të bashkohet me kërmit? Patjetër. Apo do të hedhim në pjatë dhe sipër do hedhim salcën që do të përgatisësh? Jo. Do të bashkohet, do të bashkojmë. Në qofë se e filloj që në fillim duke hedhur mishin e kërmit brenda dhe vazhdoj, do ishte gatimi tepërt, sepse ato aktualisht janë të zjerë. Po, janë zjerë asa duhet. Një proces, si të thuash, pra ne në këtë moment thjesht duam të abrazim me orizin 2-3 minuta që të filloj dhe të merë një të marrë një shije të një traqme dhe një aroma. Aq më tepër dhe nëse e te kalojmë atë kohën dhe minutazhin e zjerës së tyre, do t'i largonim edhe vlerat që ato kanë. Vlerat ushqyese, siç tham, janë të pasura shumë me proteina, kanë shumë vlera, luftojnë dhe sëmundje, për shembull personat anemik, kanë një zgjidhje shumë të mirë, kanë pak kolesterol, përdore dhe për dieta, për konstipacionet e ndryshme. Kështu që ne i dim disa vlera që ato kanë, duke u bazuar të vlerat e disa produkteve, ne sigurisht bëjmë zgjedhjen tonë për t'i përdorur në kuzhinën tonë. Një qep të prerë imët, ha? Një të katërtën e qepës të prerë imët. Mund të ndihmoj unë të që të ndroj aty duke e të razuar? Ka përfunduar. Oke. Kështu që thjesht ndrojmë vatrat dhe fillojmë me pak vaj ulliri. Ka urdisim qepën dhe... Po, më falni, marrë edhe pak gjalpë në fillim. Një kubik të vogël. Presin të shkri qepa, gjalpi, bashkë me vajnë ulliri dhe ndimon shumë në fakt kombinimit të dyjave. Kombinimit të dyjave bëre të arsu e për aromë dhe vaj i vendoset që gjalpi mos digjet, sepse gjalpi digjet më shpet që sa vaj. Shkrijet më shpet, po, shë vërtet. Shumë pak qepë kemi në fakt. Shumë pak qepë sepse kemi në oris. Mos jetë dhe dukshe, që mos jetë dhe dukshme në recetë. Po me recetën tjetër, me qëfar do të nisim që t'i bëjmë paralelisht që po, të përfitojmë nga koha që kemi në dispozicion? Qep. Nuk duham që të nga digjet. Qepat bëhe transparente, po, që po, të lëshoj dhe digjet, thjesht të zbutet. Që ka, sa të zbutet, po. Do të nga duhet një enë tjetër, tjetër. Që të kemi mundësi të fillojmë edhe recetën tjetër. Sigurisht, një tigan të njerët. Një tigan se një nga këto të njerët të njerët me këto që po përdorim tani. Në basi e zbutur qepa, vazhdoj me mishin e kërmidur. Do t'i shuajmë sërish me verë të barë, po, për të treguar komplet procedurën se si vepruam. Deri tani kemi përgatitur risoton. Deri tani kemi përgatitur orizin po, për risoton dhe jemi duke përfunduar atë. Kjo këtu është beso e mezve. Kjo këtu është pjesa këtej. Po e fik për momentin. Se çdo shef kuzhine ka atë ambientin e vet ku mësohet dhe gjitha pajisjet e tjera të kuzhinës duken pak të huaja. Megjithatë u përshtatet shumë mirë Bledar me kuzhinën tonë dhe me enët. Pra ka rëtë momenti të shojmë pak verë. Pa. E lem të abulloj alkoholi që mos e ndjejmë ne pasaj. Thjesht duam të ndjejmë ata aciditetin. Po, vetëm thjesht kur shojmë diçka me verë, ne duam të marim thjesht aromën që ka verë. Aciditetin e verës. Aciditetin e verës dhe jo alkoholin. Dhe jo alkoholin. Prandaj lëm të... Nuk është vetëm verat cilat përdorim. Oke. Ka edhe pijet të tjera që mund të përdorim. Por, kërmit. Unë më pëlqen vera e bardhë dhe për risoton, nuk mund të përdorim verë të kuqe, kështu sepse jep ngjyrë tjetër. Po sepse jep edhe ngjyrë të kuqe, kështu që ndikon edhe tek ngjyra, po. Tani mund ta ngrim pak temperaturën apo se ka filluar që të skuqet. Okej. Me çfarë vazhdojmë më pas? Do të hedhim erzat, besoj. Do hedhim orizin këtu? Po. Dhe pastaj do hedhim erzat, kripën, piperin, gjalpin dhe mbasi kemi fikur edhe turmerik. A në fund fare do të që të gatuhet. Okej, që të ndryshon dhe ngjyra kam erzat, s'është puna tek ngjyra, problemi është që erzat e humbin vetin e tyre, ato vlerat ushqyese, aromat e tyre, nëse i te gatuan. Qoftë erzat e njëjta, qoftë edhe gjithçka nga erzat. Sidomos të freskat, këto që shohim të gjelbra. Ndryshon ngjyra dhe ato në vend që të japin një efekt shërues apo të shijes, lëshojnë dhe nga njëta kjo tenxhere kthejmë. Orizin këtu.
Më jep ta largoj. Faleminderit. Dhe ne arrim të ndjejmë edhe aromën që lëshon qoftë vera, po me aciditetin e saj. Është e rëndësishme që se zakonisht janë vistat dhe zonjat e shtëpisë çka kanë verë jo të mirë në shtëpi e përdorin për të shuar ose për ta përdorur për negativ. Okay. Kjo nuk mund të jetë një gabim. Përshtatemi me atë. Nuk është e gabuar, po thjesht përshtatemi. Okay. Jo gjithmonë ana jonë ekonomike na i lejon që të përdorim një verë të shtrenjtë për gatuar. Jo, që mund të ketë mbetur dhe që është kthyer në ufull. Kjo mund të jetë dhe gabuar. Kjo është e dëmshme. Po. Më pas nuk kryen të njëjtin efekt. Ka erdhur momenti që ne të fikim zjarin, ose ta largojmë nga zjari dhe vendosim turmerik. Që vazhdojmë të jetim pra përbërësit e fundit, po, që do të përfundojmë që. Në një racion është mjaftushëm një gjysmë lugë, ose 2-3 një lugë e gjelë. Ose një lugë kafe. Kjo ndryshon komplet ngjyrën dhe jep edhe një aromë komplet ndryshe. Nëse afrohesh do ta ndjesh edhe aromën. Pa krip. Sigurisht me kripën duhet jemi gjithmonë të rezervuar sepse tek risotto të përdorim edhe djathin, i cili është i kripur. Piper. Një lugë gjallë. Sërish do t'jedhim gjallë në fund. Po, po, në fund. Pra e bën e mban të butë, e mban jep aromën dhe ndriçon. Të shkrifët, okay, jep shkëlqim. Lëngun e limonit. Dhe kam një rende këtu që dua edhe pak nga lëkura e tij. Nga lëkura e limonit, vetëm pjesën e verdhë të tij. Pjesën jeshile. Të jeshile, po mund të përdoret një limon i verdhë? Po, patjetër. Thjesht limoni i jeshil. Jo, është i zvendësueshëm, por është me ndërthurën më bukurësitë e tij me turmerik. Okej, okay. Kombinimi me turmerikun ndajër dhe zgjedhur i lajmit. Okej, okay. Ka edhe momenti i djathit. Pak erba çipolina. Përndaj po theme dhe e përmanë përsëri që këto në fund dhe mente. Pa e vendosur le themi në zjarë sëri? Jo, ne si që përmanë dhe me kemi larguar nga zjarë. Pa. Dhe thjesht bëjmë për zjeri. Në një momenti që ta servirim. Në një momenti që ta shërbejmë. Në qofë se ju thajt nga timi te për të lëngun që kemi përdorim, mund të vendosin edhe pak që tjetë më kremos. Okay. Dhe në këtë rast ne do të na duhet pak. Nga lëngu që kishim përdorur. Pak ja e sjellun lëngun, po. Të ndihmoj me lugën për ta. Okej, shumë faleminderit. Dhe ne kemi përfunduar me mund të jetë vetë sa do se mund edhe ta hedh poshtë komplet rrecetën. Do të na duhet kjo këtu, lëngu. Po. Do të na duhet edhe për rrecetën tjetër. Edhe për rrecetën tjetër. Kështu që është mjaftueshëm. Një pjesë të vogël kemi përdorur, një koncentrat 500 ml ujë, ne e dim formulën. Po. Për ta tretur një koncentrat, qoftë pule, qoftë perimesh. Perimesh. Te risotto me viçin, jo sepse ka aromë të rëndë dhe. Pra për të gatuar kërmit mund të përdoret koncentrat pule ose perimesh, jo viçi. Mirë do ishte të kishim të freskëta. Të freskëta. Pra ti kemi zier disa. Ta karrotat çepet, pjesët që na ngelen të selinos apo pak presh. I zjemi kullojmë dhe përdorim lëngun. Zjemi kullojmë dhe përdorim. Okej, akoma më mirë. Ndërkohë, i hodhe dhe ato djathin, besoj? Edhe djathin, okay. Edhe kripën, edhe piperin, gjithë shka. Të falenderoj. Se gati, që dhe është pjata që ne të dim, sepse ka, kërmi qarkullojnë në treg edhe në konserva ose në vazo. Nuk është gjë keqe ti kesh edhe këto. Në qofë se dim nga e kanë përja, që mund t'i përdorësh. Por kur ne i kemi të freskët, është mirë që ne t'a paraqesim pjatë në bashkë edhe me guakat për kafe. Për dekor, po. Që ta din njerëzit që okay, ne kemi përdorur kërmillin e freskët. Sepse në jo të freskët ne e gjejmë në trajt vetëm të mishit, jo me këtë pjesën mishin, e guackës. Kjo është nuk pjesa. Nuk e mundshme që të jetë guackë. Po. Kemi gatuar me shefin ton pjatën e parë, një risotto me kërmi, ka përfunduar kjo recetë. Ndërkohë, përpara se të kalojmë tek receta tjetër, mund të bëjmë një shkëputje publicitare të sistemojmë tryezën dhe të bëjmë gati përbërësit dhe të rikthehemi sigurisht edhe për të provuar të dyja pjatat. Patjetër. Jemi rikthyer dhe jemi gati me Shef Bledarin për të nisur më njëherë me recetën e dytë me kërmi. Kemi bërë gati, kemi sistemuar gjithë përbërësit. Na i thuaj se cilët janë dhe çfarë recete. Atëherë është një recetë e dytë përsëri me përbërësin kërmillin. Dua ta përmend dhe emrin e tij, Helix Aspersius.
Që është kërmili turk apo është lloj tjetër? Jo, është një lloj kërmili, ndryshe kam dëgjuar që quhet ose që është më i zakonshëm në Shqipëri. Okej, ky është ai që kultivohet në pikërisht në fermën. Okej, po, në rregull. Domate ose pomodorini? Rozmarin dhe trumz, majdanos, kanell, hudhër, qep, dafin dhe verën e kuqe. Verën e kuqe. Në këtë rast përdorim verën e kuqe. E nisim atë. Atëherë fillojmë. Procedurën e gatimit. Presim pak zejtin aton, po. Sigurisht me vajullirët të nisim. Qepa, hudhrat, parat. Ndërkohë po të afroj. Mos u vërtetën vajin e ullirit, ose duhet. Te kjo recetë, dashmi, te po bëhet fjalë për një vaj cilësor sikundër është Altes. Nga ato ullin të pa aguride, si të thuash, të pa pjekur mirë. Atë paketim kemi sot. Dhe do të jeti me radhë për bërësit. Unë po jafroj. Që di qka për të thënë dhe për kërmit, në gjatë pushimit, më thej që kemi gati të pasuar. Po, po. Pikërisht në kjo recetë, një pirun të lutem, mund të marrë. Po, pa të lutem. Duhet të kryejmë të njëjtën procedurë, siç kryejmë herën e parë, mirë por, ne këtu duhet ta nxjerrim kërmillin dhe ta vendosim përsëri në guackën e vetë. Pra e nxjerrim, i heqim stomakun, dhe vendosim përsëri. Nëse duam për më tepër shi, mund të aromatizojmë pak gjalp me majdanos, me krip, me piper, me pak hudhër ose vaj ulliri, e vendos brenda, vendos kërmillin dhe vazhdon gatimin. Këtë procedurë ne kemi bërë. Këtë procedurë mund ta bëjmë këtu. Po. Është një procedurë tjetër gatimi, të cilën mund ta bëni përsëri me gjalpin, por ta vëmë në ta ndezim furrën tek skara ose tek rezistenca lart në maksimum dhe ta vendosim në kontakt, jo në kontakt, por në një largësi shumë të afërt që të kryet një pjesë kërce e gjalpit me pak thërime buke të Okej, gjë të cilën mund ta vendosim sërish brenda tek kërmillin. Po, jo, nuk do ta bëjmë me salcë këtë. Mbi kërmill mund të vendosim gjalpin, thërimet e bukës dhe ta vendosim aty që të theket. Okej, kuptova, një mënyrë tjetër. Pra edhe kjo është një antipas shumë e mirë për të. Një mënyrë tjetër. Pra ne kemi kryer këtë procedurë dhe janë gati. Po. Thjesht tani do të vazhdojmë tani me qepën. Tek vaji ullirit, sapo të ngrohet vendosim qepën, pudrën. Vëmë pak me qepën, që don çik më shumë kohë të zbutet se sa hudra. Ne sa të zbutet dhe nuk japim ngjyrë besoj tek këtë recetë. Po. I kemi përbërësit edhe të shënuar në tabel, më vonë do t'i përmbledhim. Në rreth 250 gram kërmi mjafton një e dyta i një qepet mesme dhe dy thelbi një hudhër të vegjël të prerë hollë, përsëri edhe këta. Besoj këto rozmarina dhe po, erëzat e tjera do t'jenë ashtu si qam për t'i larguar. Kështu, për t'i larguar. Kemi marrë kanel, vendosim një dru kanel ose mund t'a vendosim në fund pak plurë. Mund të jetë dhe pluri. Qofse po, normale, por jo në fillim në gatim duke kur e skuqim. Okej. Okay. Mbasi kemi vendosur edhe domaten edhe verën. Për plurin bëhet fjalë gjithmonë. Kurse drurin e vendosim tani që të vinë kontakt me nxehtë, me nxehtësinë. Do të pak më shumë kohë për të lëshuar. Që të lëshoj aromën e vet. Është e vërtet. 200 dafin, besoj se janë mjaftueshëm. Në fakt edhe tek përzgjedhja e erëzave duhet pak logjik kombinimi. Normale. Në mënyrë që të mos bëjnë efektin e kundërt të tyre, teksa të mos sigurisëm, unë jam i këtij mendimit, mos sigurisëm, por të dimë si të përdorim. Mos të njëjtat erëza që kanë të njëjtën, le të themi të jenë të ndryshme që ato të japin dhe të marrin nga njëra tjetra. Pikërisht. Edhe majdanozi besoj do të jetë në fund. Do të jetë në fund, po edhe ato pa kupon. Zbutur qepa dhe në hudra, vazhdoj me kërmit, të cilët si shtam pak më parë i kemi pastruar dhe i kemi vendosur për sëri. Nuk është nëjë problem që nësa ato dalin nga guacka e vetë. Kjo është një recetë mëse tradicionale, ku mund të bëjnë dhe lekë, gjithashtu edhe rizotë, ose që bëjmë prandaj zgjodhëm recetat të lekëta. Po, edhe pak përbërës këtë edhe rizotë, shumë pak përbërës, në kësimi që gjëndën në guzhinën e gjithë të cilit prej nesh. Erzat. Do t'i lëm pak edhe ato të ngrohen. T'i lëm pak edhe këto që të ngrohen. Të marrin aromën e qepës dhe të hudhrës dhe më pas do t'i shuaj me verën e kuqe. Me verën e kuqe. Mbasi ka është larguar alkooli, vazhdoj me domate. Me domate dhe erëzat që përfundohen. Po, domate dhe pak lëngun e perimeve që kishim më parë. Këtë fillet si salcë. Të sheqer. Këto ishin paka shumë dy receta, do bëj një përmbledhje të tabelës, të dyja recetave, tashmë i kemi të dyja të hedhura në menun tonë. Kërmit i kemi gatuar me oriz sot edhe me domate pomodoro të kërmin bërgunjon, që është një recetë franceze.
përlezoj me ratë të dyja recetat, të bëj një përmbledhje të të dyjave. Risotto me kërmin, 80 gram oriz, 150 gram kërmin, një gotë vere barës, një lajmë, barë shqepe dhe turmerik. Të bërës të recetës të parë. Ndërsa receta e dytë, kërmin bërgunjon, me 250 gram kërmin të pastruar dhe në procedurën që ju e ndoqët, një gotë vere kuqe, qep, hudhër, domate qershi, 2 shkopin kanele, 2 gjethe dafine, majdanoz, borzilok. Kjo ishte menuja. Vazhdoj me verën. Edhe këtu përsëri një gotë ose një gotë e pak më shumë verë. E gjithë sajtë aromat, vera, e gjitha përfundon pas edhe në brëndësi, sepse është më e hapur. Pikërisht, po. Pjesa e brëndëshme, si të thuash, e kërmive, sepse ne e kemi lëvizur trupin. Kemi lëvizur pjesën e trupit, kemi pastruar stomakun. Kemi lëvizur vetëm pjesën e mishit. Këtë që ka ato proteinat dhe... Për të lehtësuar më shumë, për të shijuar më mirë dhe më lehtë në tavolinë. Dhe dy versionet. Ky është versioni më i thjesht për të konsumuar. Pikërisht, prandaj e përmenda pak më përpara. Dhe versioni tjetër që ka më tepër englendisje. A, pikërisht, duam pak punë. Duam dhe një kohë më të gjatë për të qëndruar në tryezë, duke biseduar edhe duke shoqëruar një vakt të shijshëm. Presim të largohet vakt. Në fundit duhet ta përfundojmë besoj edhe tani. Ka rënë momenti për domaten. Mbasi është larguar edhe nuk e ndiejmë aromën e alkoolit. Dhe domatet pomodori nuk është se i gatuajmë shumë, le të themi, që të ato të treten plotësisht kryohet ajo lloja e. Është shumë e lehtë kjo receta në përmbajtje, jo për ta gatuar, por për organizmin, shumë e thjeshtë dhe e lehtë për... Që mund të shoqërohet dhe me një recetë tjetër që mund mos jetë me kërmin. Çfarë mund të jetë një shoqërimi kësaj recete? Mund të mos jetë me kërmin, thatë. Po, kemi si antipast dhe më pas të vazhdojmë me pjatat e tjera. Që mund t'jenë edhe gatime... Mund t'jetë edhe peshk pjata që ndek, mund t'jetë dhe mish tjetër, i kuq apo i bardh, nuk ka asnjë problem. Kërmilli është diçka elegant, diçka një shije fine që nuk të le për më vonë... E të ngopjes. Jo, shijen e të ngopjes, por nuk të le aromat të tjera që nuk të lejojnë që josh pjatën që vjenë. Që josh pjatat të tjera, e kuptoj. Pra të lejon të kombinosh. Tani ushqemi lehtë dhe shëndetshëm, si të thua, shumë e syrat. Ka gjithë mirat. Thjesht duhet të presim tani, që të klaudisim me njëra tjetërën dhe të vendosim erëzat. Në momentin e rozmarin. Dhe pak lëngë perimesh. Nga lëngu, po. Duan një pjatë më të thellë për t'i serviru, sepse janë me gjithë guackën e tyre dhe ne e kemi gati. Po i largoj erëzat dhe tasat që nuk duhet. Ndërkohë, për të dyja recetat ne mund të përdorim një gotë verë të kuqe, apo jo? Po. Që mund të shoqëroj... Ose të bardhë. Ose do sugjeroj më mirë një gotë verë të bardhë për risotën dhe një gotë verë të kuqe për... Me qënë se si që kemi përdorur për t'i shuar, tek se kemi gatuar. Në regullë. Jemi gati për ta servirur pjatën? Për pak po. Ndoshta në shtëpi mund t'i lëmë edhe pak më shumë. Mund t'i lëmë pak më shumë që të gatuhet domatja pak më shumë që të lidhet salca. Që të zbutet dhe të kryohet një lloj salce. Duhet ta lëmë rreth 25-30 minuta. 25-30 minuta. Gjithsesi, kështu siç është, ne mund ta hedhim në pjatë për ta servirur dhe bashkë. Ne mund ta hedhim në pjatë që ta shërbejmë që të merret një ide se si. Një ide se si. Në rregull, sepse kjo është 25 minuta, është shumë për ta pritur derisa të gatuhet. Sigurisht duan kohën e vet të gjitha gatimet. E rëndësishme është për ne të japim rrugën dhe procedurën të gjitha anvistave zonjave shikuesve, procedurën e sakt. Dhe kjo ishte procedura e recetës së dytë. Po. Nuk ta hedhim të kjo pjata. Piper të... Piper dhe kryp, po. Piper dhe kryp, po. Gjithmonë këto, unë jam me mendimin t'i përdorim në fund, për të mos e tepruar me ato dhe për të kontroluar shijen. Po ashtu dhe majdanozi. Gjithsesi, arim të shojmë që ka filluar të kryohet dhe ajo salsa. Po, normal është gjithmonë duke u reduktuar vera. Reduksioni verës është ajo që bënd të lidhet salsa. Me qartë. Pra, aromën e verës e ndjejmë, nuk ndjejmë alkoholin dhe jemi gati ta shërbejmë. Ju në shtëpi, lereni dhe pak më shumë. Dhe ta lëmë dhe pak. Ne në ndjekë koha.
Nëse kjo ishte një recetë franceze, kjo tjetra kishte një risotto origin? Risotto gjithmonë nga Italia. Mund të, po. Kështu që ne nuk mund t'ja marrim këtë të drejtë italianëve. Shumë e këndshme, duket si një sallatë në fakt, si kjo është një pjatë familjare. Si mund të ngjyhet edhe buka. Pikërisht. Është shumë familjare, mirë e the. Dhe kanë përfunduar me Shef Bledarin, kemi përfunduar dy receta, ku përbërësi kryesori tyre ishte kërmilli, sepse kemi ndjekur sot të gjithë procedurën se si kultivohet kërmilli në një nga fermat në kryeqytet. E kemi sjellë shefin e kuzhinës këtu në këndin e gatimit që të na gatuaj me kërmit organik të kultivuar vetë nga familja Hajdaraga. Unë të falenderoj shumë Bledar. Bashkë do t'i shijojmë të dyja gatimet bashkë me stafin ton. Kënaqësi që ju kishim në Vila 24. Ju uroj ditë mbar, punë të mbar. Gjithashtu ju falenderoj dhe juve që keni qëndruar në shoqërinë e Vilës për ditën e sotme. Kalofshi bukur, miru pafshim.